është kollaj me thonë jam musliman. Por, për me ditë, sa e praktikisht i til, është që kur gjdo gjo që të godet nga Allahu Gjeleshanu e pret, me zemër të hapur, me gjoks të qetë, me mendje stabile, të palëkundur, çka do kofta jo e mire dhe keqe, me prit shumë qetë. Që kjo? Kush e më rinë këta? Dhe më thonë kam rinë gradat e larta që nuk je zotran gjdo kush. Ka fillu me besu për te asaj dukshmës dhe asaj që e ndjen, asaj materiales. Andaj na shofin në përbot ku fatkeqësitë e disa muslimanve e shef minë vet me durët e veta në nrënoja të bombardimeve, e merë me durët e veta, e putë e përqaf, lunë me ta përzdekmi, edhe merë e varos me durët e veta, dysa, tre fminë, esër, masesër babën, qëtër masesër nanën, ti habitesh me vetën tane, aja tjenë përëndim, që ka pak njerëzëllëk, pak humanizëm, sa musliman, e paramendan fminë e vetë, e ka në shtratë, e paramendan me pasë në natër gërmada, edhe tashaj, del para kamerës, emocionohet e thot, kar, thot, nuk po muj me paramendu, ti kish ndodhë fëmis tem, ati po i ndodhë dhe është qa që i qetë, po saj ka një fqetësi që ti nuk e ki, që ty të mungën. Aja është bindja absolute, në nështrimit total, i besimtarit me zemrën e ti që ka lidh me Zotin Gjeleshanu edhe kamri, kënaqësinë e imanit që nuk e zanënëson në kur gjë tjetër, nuk e jetë për kur gjë tjetër. Kjo është një grad që duhet me mund me mërinë.